ju hoxhallar munafika që keni shit dunia në ahirej zëri ti u anjali friken edhe hoxhallarve post të tjerve kjo pasi da vdrim mahajgjeri ishte bëri njërë pra shpërsin në fjallive primet të dhënshme duke qenë pjestari i sisit Wallahi, të tila ishin edhe pa me që vinin nga të bëmat e ti në sivi Faltyre i riu nga kaqaniku u bë sinonemi së keqes në vendin e ti të lindes, njësën të quajnë vrasës kriminel. Muhajgjeri Linder me 1989 në qytezen ju të Kosovës ju bashkua luftës në seri e Irak si pistari i sis. Këti formacioni famkeq i shrebeu deri këtë të mërkur. Në orët e para të kapërcimit e kësaj dite, u raportua saj është vrarë nga sunët me dronë të ushtrisë Amerikane. Familia ti ka apër të pamën në kaqenik, kush do të shkoj për kërësh nosh në betët e shihet. Por si u bëjnë njohër ma gjeri, në kote para presi u bashkua ISIS, që besohet se ndodhe me 2013, a i dyshohet se punoj në rekrutimin për këtë organizat të të rinve tjerë nga Kosova. Më pas, mori edhe përgjëtsit prej një farë lideri. Në një, një cilësit e tilë, e shqeu edhe pasaportën e Kosovës duke më huar eksistencen e shtetit e vetë. Dikur e ndroj edhe emrin, duke u njohër, tashmësi Abu Abdullah al-Kosova. Por veprat nuk i ndryshoj, Në një video që është përndonë në internet, a i si e duke ekzekutuar një të ri të lidur për një shtylle me zoll. I ma shtjetër i keqë që dolin nga muhajgjeri, ishte a i prerje së kokave. Në base për këto gjëra, i sis i abesoj edhe propagandimin e dinarit edukatit si monel e shtetit islamik. Pavarësisht se pothuajse të gjithë në vendlindje e shihnin si një vrasës dhe keqbërës, vetë Muhaxheri u deklarua se është krenar dhe se gjithë shka që përbënte ishte për të mire në njerëzimit. Në një periut të jetës e ti në Kosovë, Muhaxheri ishte punësor në bazën u shtarake amerikane në kampin Bondësil. Por më vonë, a ju përfshinë njëzmet e ndryshme radikale. A i shqiet në këtë video, tek sa njës një akson për gjoja ndërtimin e një gjamije në oborën e fakultetit të filologjisë.